Paul. The Dura Arshman. Arsh the Nese Kalani. If it only pass per se. Oui. Nese Hundi, you only let per se. Do të ndëgjëmi e luarmi edhe gjithë para kamionë. Kamionë duhet të zhjithën vetëm në salon. Jënë gjosh, se cili ka i kamionë. Unë që t'i për më. Unë që t'i. Unë këtë këtë, unë që t'i. Unë e që. Po, kur t'bja luarmi, tha, afru i të kamionë, mos ma zdi kamionë në ardet, që këtë këtë. E a luarmi dhe kamionë vjetini, po të gjëni me librita së një kujtë për kujtë. Po, okej. Ku jeni njerës? Qërë që ajo ka për u shkurta? E posh grekin që boni dhe medicina, thash t'i bidhën edhe qka. Ardet? A i shkret? Ardet? Edhe da soka, dzi, fonta. Ardet kom njësë s'ki cigore? Pret një pak. Kuj i len shkurta pasu ka të zimër, e? Ardet, qëto e ki tri faceta? Apo vjen mi morë? Ardet, pa i shkret? Që e ardet, qëti një në gjemë. Elmedin? A i mirë? Albias? Qysh mëre, më ke dashë, ke gjeluzu? E pëse s'ka ndzojshë? O grek? Grek? Ta të mungë në shokolodën që ma ki jepë. Qa kini bo këto mëre? A ju ka doli mirë, Greg? Kria, ka doli mirë, a ju ke provu? Haj, Magi! O, Magi! Po të pretë që në ula, që qëtë me mu është? Ardit, këqërë mëre, se qëto shkoj? Ardit, këqërëm? Elmedin, pëse s'pon këqyrë? Apo t'vjen morë, a? Qysh në me Elmedin edhe Magi, qysh përre një nga të arditit, s'pë vjen morë? Po ma ngëtë se frajerën? A? Kënë me dhe s'pas këtë prit, jo? Me dollë shkurta.
Mësjo shoma nga të arditit. Shkurt, cilin për me nërë vëndër mas shumë t'i kapja foqen. Qysh? Kapja foqen, ka vëndër mas shumë t'i për me nërë vëndër. Foqen, a? I vuaj i shkret. Ardet, qështë e hime qika më losë për të venë morë? Ardet, heke kapuqen. Ardet, heke kapuqen. Ardet, heke kapuqen. Kështë e kapru zëshe? Kri? Igle, a? A të kapru igle? Grek, ndo që me t'i pru dhe do s'o ka t'zi këqërëm, apo da me t'i pru dhe s'o ka t'zi këqërëm, edhe një shtek malë bërët borda. Ardet, o Ardet, e qatë bona maj. A i shkrejt, këqërë mëre, qëta shdajt, s'pun ishma më në këqyrë, apë në këqyrë? A? Ardet edhe në fond, ta këm provu ty se te më shefësha ato në dëllapë dhe peshe vetë. Që t'ja një fantë? Qysh? Që t'ja një fantë, arditit. Në fantë, apë mëre? A kine okla, i shola s'mi kine morpi i frizit. Që është mëre kene bo kuzhinën, pe që jëmë shkone së për fëshishë të heqë. Asë guta, morë. Ardet që të në tri leqë e këmë thonë me shkru furtë sa ardite, me zemër e kanë shkru veç ardete dhe zemër. Amo... Ka në rrë, asdi se ka një nga shë. Kuku njerë që akum jo prit jashtë, kine më kënoqë. Hej, Ardeta, din qa? Që tri dita që soju mdollë, që kater, s'ku mdollin klapa, bësën. Qëre, ha. Kri, a din ku ju më kom? U, Magi, a din që ju më zatit me filoretën, me këpucën, edin, edhe pjullën, i këm po krejt. Ja, është burë, po bjene, kene po burën. E kene po a ju? Që mëre zëshje, kërë që ka blizë zëshje, iglja, a kri? A të ka pru iglje zëshje? Ardet, a i shkret? Apo më këqyra ju se të shkova une? Ardet, apo më këqyra ju? Këqyre ka mire mëre ku po këqyre të poshë? Ka miren këqër ardhët. Elmedi nuk ka shkru më të rajote. Të ka bo fojna. O i shkret. O i shkret. Po kërës gjithë dhe pashka miren që vizitin e shetëm kësha e që ka për lëmis. Po valon, o i shkret që është zidin me këqyri mu ju. Apo të pëlqen zidin ma shumë se one a? Apo a? Dhe të ka kevesh edhe njajtë se zidi, i gjelbër. O i shkret. E diri se që kja fjallë shkret, o i shkret. Kret për përdurën. O Magi, për ka një mërzit. Edhe Florentin e këm po. Edhe? Shkurt. Po? Një shpërblim e ki prej produksionit. Po? Mund është me marrë ngëk, cilin dush për i banorve?
Po? Qysh? Përveç arditit. Qa me po? Me marrë në grek. Qa i bjen në grek? Me... Me përshafu. Aha. Përveç arditit? Për djemve. Për djemve? Elbjës ty ma mirë së për përshafaj? Mumesh edhe për qikave. Kënë tash? Qika o djemët? Përveç e me dinës. Tash kënë, djemët dhe qika, këtëzaj me zgjilë. Elbjës ty së për përshafaj? Se gjelozan arditi. Grek? Nëse afresh grekit punën, se gati është të pajtu me ebru. Qysh? Mos me afro grekita? E kujna o bob! Kri, e këmë këshyrë dje prejnken kërë ma ka barë dite. Këmë këshyrë se ti më kënë e të gote që ato. E dhe qëto. Qami... E që shmë rësë përfshinë, asë për vjenë more. Sa veta janë të ikë qyrë live. Ok, që të se mërë në grëtë kalbiosi, mund është me përshafu në faqe arditit. Albios 5, 4, 3, 2, 1. E mirë? A për duk në mirë? Nice, si që përnë shko të ardit. Ardit. Ok, mund është me marrë kërkë edhe El Medinën, për asë më përshafë. Ose jo, pas po e arditit. O, Bob! Apo këtë jesh? E pëse po kam, pëse për rënd me qika? A? Gudzon me full me mua, edhe në të? Ta shkeni soka, si vim bëtë gjeti ma. Edhe 6 veta keni mitë. E pëse s'ke përësi cigara? E ke ditë se këmë të përone, apo? Ka kalzu dreqe. A? Po të bëjnë falë nga familja jote. Mi prishe flokto i shkret. A i në mërzit? Ardete që ka poqen? Filet që nuk është marrë. Filet. Ardet më skoj. Shkurë, filet. Ku më rësë pas ka latë? Pse s'po kanë? Ma të si mullë qëta. Ardet e mërzit për mu, pëse për rëngjët me Magin edhe me El Medinën. A? Kërë më këthonë mirë me nxjesi para kamerës, edhe onë të këmë thonë mirë me nxjesi, po së më keni. Për që dhe me mirë, Ardet? Ardet këqërë mu, mu se këqërë kamerën. Komi shku për Gjermoni, tane. Irë dha mi jo këqyrë pak. El Medin, të ka bëtë falë na Ina. Magi, e i mërzit për Filloritën. Për kanë ma shumë për Filloritën, a për Florentën? A? Pse më rëspofajnë me mu?
Edhe nëse çta shkoj edhe s'më ne taj me full me mu. Tani ju shoj njerës të vinë që s'pi fullin shkurtës. Se pas ka ndosh shkurten. Qajnë ato 10%, hëpni që ato. E pinë ka një cigare në bërë. Se keni ndrejt gjderë na. A pëdhezëm kanë jo, a keni cigare në me, Elmedin? A ki kësi klik që i lëpshë? A i ki bletë ashtë matë lira. Me 16%. Pse s'ka ordi i glimëre? As Filoreta, as Krishnike. Tha isha gjina, jo, dvi bileone. Ardita, a i kja ongër krejt qokoladat? A? A i kja ongër? E ku marru gotën me fatën tone. E mura. A jo përja një në tijë dhe 40 minuta shurë. Dhe 40 minuta. O baba, gëzaj me hidhën dhëmë gjumët me këqyrës që a kam bo me krevetin tem? Mua është në hupe e rëmanë edhe gjësorë të të tre. A banë banurët me pinë cigare me mu? A pi opë në 10% me pinë cigare me mu? So ka të zi kene? 3 leqe kene? A pi opë në 10%? Sen si janë? Keni fitu balë? Shurë. Po? Në regji të cilë. Në regji? Në regji të super. Okej. Në shëtë dhe të më bërnë. A guzaj mi folë, mi përqafua në ajsen? Ti bërë që ka dushë, ka sen drejtë. A, okej. Të një ardhët. Edhe mos rej mërzeqëm, se nuk të qyre kërë i mërzeqëm, veç për të jam të i këqyrë qëto. Anive? Rej fort, se kishëm njerës. Mas të je. Edhe të mos u lazrëm si ofrë arditët se të qëky se pullën. Albios, hajde qëto. Qyrë se krejti jetë, së më ka të zajshe. Ta këmë plos zemrën. Ta do ma përë që e bjosi një hukro. E grej ka i gorë po bëjsi se këmë ngërë shokolodën, që ato e kam. Pa qelë. E këmë këqyrë një video, ju në knoqë e këqyrë me njëve. Kërit në ajsen mi thonë iglet, a ki? Mage e të Filoretës, a këmi thonë ajsen? Nësë më ngocë arditë se të shkyj. Ishalla ja u kona 3 leqë, ja? Ardit cigaret, mos i pesh shpejtëseve që 3 paqeta janë. Njerës ju du shumë. Të një. Ardit, mos rej mërzit shumë. O, i shkret! Shkurt leta shdomen e fjetjes, dush me dojnë. I këpë e dhomës fjetë e shkurë. Banorë që pëse një alarmi në mëni me Levis. Shkurë të këtë të simi të shu alarmi. E këzën. Shkurë të jetë! O, më dhe u këtë sështë atë e heshtë. Po për garanta. Asë të se besoj. Sështë, ju. U dollë. Kur me dule asë kërësiti? Po, bra po. Kur është me? Jo, së është, ka ikë. Jo, jo, ardit ka ikë. A, është të adorë? Po të pashë që së është. Ka ikë, kurse të është kërci dera. O, kërci tja? Në është. Të është. Shkret! Ka lati mirë, se ardo plonë. O, këmë të mirë, në e shkret! Edhe ne të duhet shumë shkurt! Do një ju, me aset, mos e lati të rrasë, mos i du të shikat
Çuvla sonra da kafa mas mı mazi çuvla. He. Çuvla çka. Çera be mu trami ka pru flora. Ne vjen do të shikoj orën. Sa ndërta sa një zhvo më kukla. Se kukla. Çka është kjo? Po bukur. Majmune. Ish. Më lën si jard. O, ti ishën më shin. Ja vjes për çfarë flisje? Po shka fuaj të ashtë. Që së është? Ajshë. Mua trajere ka pru soket zi. Që është braha rove? Ku? Mi me s'kam faj publiku që me... Kështë leo nga jemi preferuar, Elmedin? Ku sa zorë mërë. A thome vërte do ikte, apo më shaka baba? Bravo! Bravo! Si je. Një në ardite. Oj, zote më. Ndime të ardite shumë shtashtë. Ty pse po full, be vlo? E fitum, provën. A ne po pse po full? Stum me sa. Ha? Pse fole? Po s'kom fole shumë. Bolë që fole, pse ki fole? Pse Albias? Parë më në të kishim hupë 10%, krejt që to provat që i kina bodeq, tash në kishim hupë. Po se hupëm që... Si për i natë jetoj bërë që tapëm dhe këtë. Ani, ani. Albias, a është tavla atë si për te e ka jo? Si këpë hanë këtë tavla atë. Se dija sa... A këshirë aty, Albias? Aty është qife aty jetë? Aty lartë, të këtë pjesa këtu, pankri. Jo. Ku janë mërë? Shko është qife aty kur i Greku, apo e në silë pak jetë? Se mbinë cigaret këto. Se i kam të dyja, o ku kom. Hajde, valje rëndësi ka që e fitum tani. Po, dhe tash dhe diskutëm, po. E me veç kujdes, o Arbjes. Se në sta themi për keq. E di, po tash ti... Rëndësien që se humbëm. Po. Ku? O, ardit i shkret. Vëlla, kur më thyrën të grimë në novo, se për vëndarë shkurët, apo jo. Ja tu i pëzdole. Thanks. Ti ishte taku lejta në Florentin, thëmë. Ki shkruj për motrën të me. Me familjën Arditit. O, Allah, ti shka më këtu që të do jofë shpejt, bra. O, ishala, o zotë, bra, thuj, ishala. Ko sa mërzit Arditit? A, u mërzit edhe ti tani? Ri, hajtë se kalojnë ditë të shpi. Një dërëm kaq. Hajtë, mos qaj se fillova dhe una. Elmedin. Ja, fillova dhe...
Po e t'ikim ditët, ne pas nesër e diel, hajde. Edhe dy javë kemi. O, jo, Elmedin, jo, jet, jo, mos qaj. Ej. Aman, hajtë se se mbaruun. Ku, ku, Elmedin, mos qaj, jo, jet, aman, se do filloj dhe unë. Hikin o jet? Hikin o në cika që janë mirë? Në të janë që shdo gjë janë mirë për ashtë.